Tong. Në se e ri, 16 deri 29 vjeç, garagjioni i Gjilanit, dhe ke një ide kreative, atëherë Innovations Lab Kosovo me anë të ngjarjes, I Innovate Camp, ju mundëson shëndrimin e ides tuaj në projekt. Mos hezito, apliko, edhe nëse nuk ke qenë pjesë ndo një projekti më parë. Për më shumë informata, na kontakto në 044-362-506 apo email icamp@kosovoinnovations.org www.kosovoinnovations.org. Afati i fundit për aplikim 15 dhjetor 2013. Ngutu, apliko, mos hezito.